Prašinėti tada šitėlį šikvostą radį televizijoną Tokosovas. Patakuojami per sari, naprimėt emisijonį kutiją Madzikę. Sičia dėne ekipė realizuosi kti emisijonį, pabanto mundo čitą vizituojan škola netodžius sutėti Tokosovas. Nemadžer. Eksai rade, vendosom čiukat emisijon, tiek už to mė škola nečitėti nebūkurtą džilionit. Škola na fjall, ban emrin emnija rilindasi dė folkloristi šiptar, Timi Mitko. Če të njeni më mirë me sukseset e kësaj shkolle dhe të arriturat në përgjithësi, juftoj të na ndiqni në vazhdim të emisionit. Këtu pranë meje është edhe drejtoresha shkollës fillore Timi Mitko, zonja Yüksel Gjinolli Sulejmani, e cila do na tregoj se si funksionon shkolla fillore Timi Mitko. Po, pa tjetër, shkolla Timi Mitko është ndër vatrat e para si gjithë shkollat tjera në rajon. Në shkollën tonë, Timi Mitko, si edhe në shkolla tjera, një kohë gjatë kemi qëndruar jashtë objektit për shkak të regjimit të asokoshëm që ka qenë. Mund të themi që mbi një dekadë ne kemi qenë pa objekt shkollor, ku duhet në mënyrë të veçantë t'i falenderoj bashkadetarët tonë nga Gjermania, në tekst të veçantë bashkadetarin tonë Osman Zymberi, i cili na i sjelli humanisten zonjën Schillinger për ta vazhduar projektin e ndërtimit të shkollës tonë. Me 9 dhjetor të vitit 2000, ne e bëm inaugurimin e shkollës tonë. Në shkollën tonë, sot punohet në 3 ndrime, kemi gjithsejt 2131 nxënës, 85 paralele, me 127 mësimdhënës dhe stafin teknik. Duhet të ceki, do të administratën e shkollës, që jemi udhëhecësit unë, zavendës drejtoresha, si dhe sekretari i shkollës. Në shkollën tonë, përveç klasëve të rëndomta, ekzistojnë dhe klasët e bashkangjitura, ku nxënësit prej klasëve të bashkangjitura shëndron në nxënës të rregullt, që mund të quajmë inkluzion në klasët e rëndomta. Mos të harrojmë të cekim edhe orarin e shkollës tonë, sepse punohemi në 3 ndrime, ku mësimi fillon në orën 7:15 dhe mbaron në orën 19:00. Shkolla jonë gjithashtu ka edhe 3 paralele me ciklin parashkollor. Për të gjithë rezultatet e kësaj shkolle, duke i falenduruar mësimdhënësit dhe nxënësit të kësaj shkolle, gjithashtu edhe prindrit të cilët i kemi me të vërtet bashkëpunues shumë të rëndësishëm, së bashku me këshillin e shkollës së cili funksionon në nivel të duhur, ne kemi edhe rezultatet në shumë fusha të ndryshme, duke filluar nga vitet e mëhershme, ku shkolla jonë në vitin 2004 zë vendin e parë në kuizin 1-2-3 filla. Mandej, për herë të parë në Kosovë, shkolla jonë zë vendin e parë në kuizin Europa 2012. Në konkursin për dizajn të trashëgimis kulturore, në zënësi ynë, Dior Murati zë vendin e parë ku edhe përfaqëson logon për trashëgimi kulturore. Në këtë vit, në garat e matematikës, në nivel komunal, në zënës të klasë të nënta, zën dy vendet, vendin e dyrë dhe të tretë. Në kuizin e Ureka, të cilin e organizon kolegji Hasan Nahi, kemi hyrë në 10-in e parë, ku në atakojnë vendet vendi 3, 8 dhe 5. Duhet i theksojnë nxënësit që kemi në karate, të cilit në kam përfaqësu si në Evropë, si në kampionat botëror, ashtu edhe në vende rajonale. Në shajt falenderimit të emisionit Kutia Magjike, shkolla jonë ka pregadit një mirënjohje, kështu që ne deshtëm t'ja dhurojmë këtë mirënjohje. Jeni të mirë së ardhëm për bashkëpunim gjithëherë në shkollën tonë. Shkolla fillore Timi Mitko buret me talentit të cilet e përbëjnë korin.
E tani ju do t'keni mundësi t'i dëgjoni disa këngë prej tyre në mundëheqjen e mësueses Fitore Rezo. Jemi në grupin letrar të shkollës fillore Thimi Mitko dhe këtu pranë meje janë dy përfaqësuesit e këtij grupi, të cilat do na tregojnë se si funksionon ky grup. Përshëndetje, un jam Eldina Huruglica, jam nxënëse e shkollës fillore Thimi Mitko, klasa 9. Un jam Ender Sahiti, jam nxënëse e shkollës fillore Thimi Mitko dhe un jam klasa 9. Ne jemi përfaqësuesit e grupit letrar të shkollës tonë. Këtu mblidhemi, bëjmë përzgjedhjen për punime që botohen në revistën Mbleta, që botohet çdo vit përndër ditës së shkollës. Pastaj bëjmë edhe aktivitete të ndryshme. Siç e shesh, ne grupi letrar është themeluar që nga hera e parë e bibliotekës, si dhe ne bëjmë shumë aktivitete ndryshme, e se gjithashtu e përmendje edhe është revista jonë Mbleta, e cila të gjitha eset që janë më të bukurat i mbledhim dhe i paraqesim në këtë revistë. A mund të na lexoni njërën nga eset që keni botuar në revistën tuaj Mbleta? Po, sigurisht. Kosovë gëzuar për vjetorin e 7 të pavarësisë. Adhej i dashur i adhej. Toka ime, shtëpia ime. Malli për të cilën nuk u shua asnjëherë. Edhe vetë Zoti thot, duaj adhen dhe lufto vetëm për të. Kaloj edhe një vit, do të kalojnë edhe shumë të tjerë. Kush është ai fatlum që do të lindë në Kosovë dhe do të punoj për të deri në frymën e fundit? Ky vend ka rini, për të cilën do të mburret dhe janë njerëzit, ata që me vullnetin e tyre do të më bëjnë mua të lumtur, por edhe ata që do të vinë pas meje. Dielli i lirisë lindi, që të na ngrohë dhe asnjëherë mos ta harrojmë se si ndihesh kur buzqesh. Është pavarësia e mbretërisë shqiptare, që je paqe në tokat shqiptare. Kosovë do të jesh gjithmonë lule veçantë në lëndinën shumë gjyshe. Jam kosovare dhe në emër të popullit tim them se nuk kërkojmë tokë më të madhe. Gjithçka që ne duam është lumturi në atë se çfarë kemi. Historia dhe influenca sociale e ndërsjellur, letër të rriturve. Të gjithë jemi poet. Ka vargje në brendësinë tonë që fletët nuk do t'i përballonin. Disa nga ne, ashtu si unë, thjesht i lidhim disa fjalë që ndjejmë. Thjesht thellohemi pak më shumë se të tjerët dhe tregojmë se si mundohemi t'i kuptojmë ndjenjat tona absurde, mendimet dhe idet që gjëmojnë në kokë. Pra, arti nuk është dhunti e as talent, nuk është as punë. Arti është mënyra të shprehurit, sepse në fund të fundit ne jemi thjesht të fëmijë të dehur në faktin se të kuptuarit dhe vetëm të kuptuarit do të shëronte plagën tonë. Jemi të atill që urrejmë të na gjyponi vendimet tona pa ditur arsye.
Dhe për të gjithë ata që gjykojnë këtë gjenerat, mos harroni se kush e ka rritur. Presni nga ne që të bëhemi më të suksesshëm se ju, por për ne ju jeni thjesht të paarrëshëm. Tjetra shkruaj cila na mbet? M, J, J, D, E. E, shumë bukur. Hajde vazhdo të gjej shkronja me tani në tabelë. Shumë bukur, Lina. Hajde Lina të gjej shkronja. Ma e di, Fiona nuk duesh, dishtë një boj. Hajde gjej shkronja. Ju atë, për pora. Cila shkronja është? Gjeja bendin, ku e ka bendin? Ape gjejmë të fleta këto? Të fleta, po, shumë mirë atë është. Hajde gjeja tjetërës. Cila shkronje ke vendos? Cila është kjo? Darë. Darë. Hajde, të shojmë edhe këto tjera. Hajde, Fiona, shkruje njëre këto. Në fletore ku kemi mbete, cila shkrujnë? Më. Më. Më mami. Bë. Babi. Rë. Rota. O, ora. Më. Edhe në, në, në. Shumë bukur, Fiona. A mund është tira dhe të shkronja të gashme? Shumë bukur. Pranë meje është edhe kryetari i shkollës fillore Cimi Mitko, i cili do nga të regoj më shumë për sukseset e shkollës në përgjithësi. Unë jam Ljarë Mustafa, vinë nga shkollat Cimi Mitko. Ekipi unë basketbolisti ka rritur shumë suksese dhe suksesi i fundit i juni është edhe fitore e garave lokale në Gjilan. Jam Hëna Kamberi, jam zënë se shkollës të Mimetko. Si djemë, ashtu dhe vajzat në garat komunale dhe basketbolë kemi zënë venin e parë. Zakonisht është shkolla ku grupi i karatistëve ushtron në shkollën fillore Cimi Mitko. Këta janë një grup shumë i suksesshëm dhe kanë marrë çmime nga më të ndryshmet. Që të njeheni më mirë me këto çmime dhe këto suksese, do na flasin vetë ata një nga një. Unë jam Derant Limoni, jam në shkollën fillore Cimi Mitko në Gjilan. Jam 15 vjeçar, ushtroj në sportin e karatis që 7 vite, kam marrë pjesë në gara mbarkumtare europiane, rajonale e tjera. Në kampionatin evropian VSKU jam bërë kampion i dy fesht. Në gara rajonale, në kampionatin bashkëkombëtar që u mbajtën në Prishtinë, jam bërë kampion në Kumite. Në kampionatin e Kosovës gjithashtu kampion. Kam marrë pjesë në kampionatin evropian në Zvicër. Luftën e parë kam fituar, ndërsa dytën kam humbur. Unë jam Kan Ibrahimi, jam 11 vjeqar, mësoj në shkollën Cimi Mitko në Gjilan, kam qenë në gara në Fush Kosovë, Open 2015, pastaj kam qenë edhe në Gjilan, mësoj në shkollën fillore Cimi Mitko në Gjilan, dhe që një vjetë ushtroj në karate. Unë jam Art Ismaili, jam në shkollën Cimi Mitko, në klasën e 5,
Unë ushtroj në klubin e karates Drita, kam marur pjesë në gara botërore në Prishtinë, në gara rajonale në Pej dhe në Gjilan dhe kam marur pjesë në Prishtinë dhe unë gjenë krenar me klubin karates Drita. Jam Dorar Tasulej, mësoj në shkollën Fëmijë Metko Gjilan, kam marur shumë vendet të treta të para dhe kam në gara rajonale Prishtinë kam marrë vendin e tretë, në Gjilan kam marrë vendin e parë dhe në gara rajonale Pej kam marrë vendin e tretë po ashtu. Unë quhem Belina Rashite, jam 19 vjeçare, mësoj në shkollën fillore Themi Metko, ushtroj në klubin e karates AS Gjilan, kam marrë pjesë në shumë gara rajonale, dhe kam zërë vendet të para, dyta, të treta. Në kampionatin botëror kam marrë vendin e tretë në kota. Në kampionatin evropian kam marrë vendin e dytë në kota, vendin e dytë në lufta dhe vendin e tretë në lufta prapë. Jam Medina Selmane, jam nxënëse e shkollës fillore Themi Metko, kam 13 vjeç, jam në sportin e karates, ku kam marrur kurra suksese të ndryshme në Kosovë dhe jashtë Kosovës, ku kam marrur pjesë në kampionatin evropian, ku mora vendin e parë dhe po ashtu edhe në botëror vendin e parë. Unë që e Mati Gjezenulla dhe jam nga shkolla Themi Metko dhe jam një 13 vjeqare, jam në sportin e karates që 3 vite në klubin e karates AS dhe kam korur shumë medalje si jashtë vendit dhe brenda Kosovës. Në turnion evropian kam marrë vendin e parë dhe vendin e tretë dhe në kampionatin e botëror kam marrë gjithashtu vendin e tretë. Në garën e fundit që është mbajtur turniu i parë ka marrë vendin e parë në kumite. Që i përqen njëve për të amirë. Fjallën që e këshinua në pec edhe e lecën. A bën? Le. Vendose. Tjetri. Edhe një? Qka ka shujtë besniku? Shumë bukër, të lumë besnik. Qka simbolizon për ti pranvera? Stil. Stil. Kjo është pema që e fituam, do me thëmë, për stilën e pranverës. Ne i ndërtuam me fjallët që ne kishim të shirë. A po nëzënës? Po! Ju lumët? Ora
Dal nga dal, edhe këti emisioni erdi funde. E unë kam një porosi për ju fëmi. Të lexoni sa më shumë libra, sepse libri është si bota. Ata që lexojnë, udhëtojnë në shumë vende, kurse ata që nuk lexojnë, qëndrojnë vetëm në një. Po jo vetëm t'i lexoni, ju duhet edhe të kujdeseni për ta. Sepse çfarë gjendet brenda tyre, fjalët kanë mundësi të na ndryshojnë. Deri në takimin e ardhshëm, mirëpafshim nga Universa.